Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse urina juaj ka këtë ngjyrë dhe mban aromë të keqe, më njëherë shkoni tek mjeku, mund të vuani nga këto probleme. Ngjyra dhe era e urinës janë tregues mjaft të mirë të shëndetit. Nga ngjyra e urinës mund të konkludohet se sa i hidratuar është dikush, cilat janë zakonat e tij të ngrënies, por përveç ngjyrës dhe erës së urinës, mund të nxirren edhe shumë informacione. Ndonjëherë mund të variojë se urina juaj ka një erë më të fortë se zakonisht, dhe kjo mund të ndikojë nga ushqimi, si dhe rritja e epshit, por ka edhe shenja që mund të lidhen ngushtë me gjendjen tuaj shëndetësore, siç mund të jeni të dehidratuar. Nëse nuk pini ujë mjaftueshëm, urina juaj do të mbajë një aromë të fortë amoniaku. Pa marrja e mjaftueshme ujit, urina bëhet më e përqendruar, më produktive dhe më mbeturina, me ngjyrë të errë dhe me aroma më të fortë. Pini mjaftueshëm ujë dhe aroma do të zhduke. Jo keni një infeksion urinar ose të fshikzës. Nëse njëra prej këtyre dy gjërave është e përfshirë, atë urina ka një vetëm një aromë të fortë, por edhe një herë të pakëndshme, dhe zgjidhja është të vizitoni një mjek. Pirja e tepërt e kafes mund të shkaktojë këtë problem. Mund të ndodhë që urina të përmbajë një përzierje të saj të erë. Nëse kjo mund të jetë menduar ose imagjinuar, është e mundur, por askush nuk e di shpjegimin pse mund të ndodhë. Ju hani shumë qep dhe hudra. Ashtu si qepët dhe hudrat kanë një efekt negativ në frymëmarrje, ashtu ndikojnë edhe te urina. Ju hani asparag. Ato që mund të preken janë të gjithë njësoj. Disa njerëz kanë një enzim të caktuar që jep urinës së tyre një erë të fortë pasi konsumojnë asparagun. Mund të jeni të prekur nga diabeti. Para diagnostifikimi modern, mjekët diagnostifikojnë dikë me diabet përmes erës dhe shijes së urinës. Urina diabetike ka një shije me erë të ëmbël. Nëse veproni me marrjen e sheqerit dhe nuk keni dieta urinare, urina juaj mund të ketë një erë të keqe, madje edhe shije të ëmbël, sepse trupi juaj kontrollon në mënyrë efektive insulinën dhe e bën sheqerin në gjakmë të përqendruar. Nëse përmbajtja e zorrës rrjedh në fshikzë, kjo mund të ndodhë kryesisht te njerëzit që vuajnë nga sëmundjet inflamatore të zorrëve si Crohn dhe disa tumorase si rezultat i rrezatimit në zorrë. Në këto raste urina ka një aromë shumë të fortë dhe të pakëndshme dhe në përmbajtje të saj mund të gjendet diçka që i ngjan shitjes ose gjakut. Në këtë rast, vizita tek mjeku është më së detyrueshme. Ngjyra standarde e urinës quhet nga mjekët urokrom. Urina natyrshëm mbar një pigment të verdhë. Kur jeni të hidratuar, urina do të jetë me ngjyrë të verdhë në të çelët. Nëse dehidratoheni, do të vini re se urina do të bëhet më errët, ndodh edhe më kafe. Pigmentet të ndryshme në ushqimet që hani ose ilaçet që merrni mund të barten përmes traktit të tretjes dhe të ndryshojnë ngjyrën e urinës. Ndonjëherë ngjyra e urinës mund të jetë një shenjë një gjendje të shëndetshme që duhet të adresohet. Urina e pastër, pra pa ngjyrë ose me pak ngjyrë. Urina e pastër tregon se jeni duke pirë më shumë se sa duhet në dozat të rekomanduara ditore uji. Urina që her pas here duket e pastër nuk është arsye për panik, por urina që është gjithmonë e pastër mund të tregojë se mund të pakësoni sasinë e ujit që po konsumoni. Urina me një ngjyrë të verdhë në qelibar. Ngjyra e urinës tipike është pak e verdhë në qelibar. Pigmentet urokrom që është natyrshëm në urinë hollohet teksa pini më shumë ujë. Urina me ngjyrë rozë ose të kuqe. Urina mund të duket e kuqe ose rozë nëse hani fruta me pigmente të natyrshme, si ato të cilat përmbajnë pigmentin rozë ose të purpurt, të tjera si pangjara ose boronica. Disa gjendje mjekësore mund të shkaktojnë shfaqjen e gjakut në urinë, një simptom e njohur si hematuria duke përfshirë prostatën të zmadhuar, gurën në veshka, tumor në fshikzë, madje edhe në veshka. Urina me ngjyrë portokalli. Nëse urina duket portokalli, mund të jetë një simptom e dehidratimit. Nuk përshtatet me problemet e mëlçisë. Verdhëzat e të rriturit mund të shkaktojë urinën në portokalli. Urina me ngjyrë blu ose jeshile. Urina blu ose jeshile mund të shkaktohet nga ngjyrosja e ushqimit. Mund të jetë gjithashtu rezultati ngjyrosjeve të produktuara të testeve mjekësore të kryera në veshka ose në fshikzën tuaj.
Infeksionet bakteriale gjithashtu mund të shkaktojnë që urina të bëhet blu, jeshile, madje dhe vjollc. Në përgjithësi urina blu është e rrallë, por ka disa të ngjara të lidhet me diçka në dietën tuaj. Urina me ngjyrë kafe të errët. Në shumicën e rasteve urina që ka një ngjyrë kafe të errët tregon dehidratim. Urina me ngjyrë kafe të errët mund të jetë gjithashtu një efekt anësor i disa medikamenteve, duke përfshirë këtu edhe ato që i merrni në mënyrë të pakontrolluar. Një gjendje e quajtur porifiri mund të shkaktojë grumbullim të kimikateve natyrore në rrjedhin e gjakut dhe të shkaktojë ndryshime në urinës në kafe. Urina me ngjyrë kafe të errët mund të jetë gjithashtu tregues i sëmundjeve të mëlçisë, pasi mund të shkaktohet nga futja e tëmtit në urinë. Urina një ngjyrë të qumshtit. Urina me këtë ngjyrë mund të jetë shenjë për infeksione të traktit urinar, mund të jetë gjithashtu një simptom e disa sëmundjeve kronike dhe gjendjeve të veshkave. Urina me këto fluska mund të jetë simptom e kushteve serioze shëndetësore, duke përfshirë këtu edhe sëmundjen e kronit. Në këto raste është e këshillueshme nga ekspertët të bëni gjithashtu vizita mjekësore për të parandaluar problemet që mund të paraqesë urina juaj dhe të bani nën kontroll shëndetit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Shumica prej nesh nuk pëlqejnë të flasin për gjëra të tilla si urina dhe feqet, por realiteti është krejt ndryshe dhe është i rëndësishëm për shëndetin tonë. Me siguri e keni pyetur veten për të paktën një herë pse urina juaj është e errët dhe çfarë mund të shkaktojë atë. Ka disa gjëra që janë të dukshme për të gjithë kur urinoni. Mund jetë e lehtë për meshkujt të vërehet ngjyra e urinës, përveç kësaj, nëse ka një ndjesi djegje ose dhimbje. Kur urinoni, menjëherë duhet të kontrolloni saktësisht se çfarë po e shkakton atë. Është e rëndësishme të dim se çfarë po tregon urina për shëndetin tonë. Ekspertët thonë se urina është mënyra më e lehtë e vetë ekzaminimit të trupit tonë. Por çfarë është urina e errët? Nëse ka ndonjë problem diku në trup, do të shfaqet në sekrecionet tona. Ndryshimet e errëta në ngjyrë janë tregues të drejtë për drejtë të mos funksionit të sistemin tonë të trupit. Urina ndikon edhe në shtatzani, një dëmtim i brendshëm ose një problem që mund të zbulohet nga jashtë. Mund të tregojë gjithashtu inflamacionet të traktit urinar dhe dehidratim, përveç zbardhjes së urinës në mënyrë që të bëhet më errët dhe më e dendur. Gjë që tregon gjithashtu se keni nivellet lartë të kafeinës në trupin tuaj që vazhdojnë dhe rriten, madje mund të jetë më e vështirë të gjeni afemërore. Për më tepër, nëse urina ka një erë të çuditshme, atëherë është normale. Ne e dimë se tingëllon e çuditshme, por era që mund të ketë urina është një tregues i mirë. Por karakteristika të tilla si këto që përmendëm tashmë, të tilla si dhimbje ose ndjesie e djegjes, mund t'i në tregua se keni nevojë për një vizitë sa më të shpejtë jetë mundur tek një mjek specialist. Për ndryshe, ngjyra e urinës duhet jetë e verdhë dhe zbehtë. Kjo për shkak të përmbajtjes të quajtur bilirubin, një përbërës i krijuar nga prishja e hemoglobinës. Por urina ndryshon ngjyrën në shumë arsye, disa të padëmshme dhe disa alarmante. Ngjyra e verdhë e errët. Meqenëse e verdha e lehtë është normale për urinën, e verdha e errët tregon një person që vuan nga dehidratimi, pasi përqendrimi i kripës është më i lartë se normalja. Me pak ujë do të keni një ngjyrë të verdhë më të zbehtë, kështu që pini sa më shumë ujë që të jetë mundur që të shfaqet më pak ky problem. Ngjyra e urinës së kuqe. Kjo ngjyrë tregon se hija e trëndafilit në tët kuq të errët mund të jetë një shenjë treguese. Testi mund të specifikojë nëse urina përmban gjak ose mpiksi gjaku të tilla si hematuria, por kjo është një problem serios që mund të kontrolloni sa më shpejt që t'jetë e mundur. Mund të ndodhë që t'jetë shkaktari në një infeksionit të fshikzës, trakti urinar ose uretrës. Gjithashtu tumori i prostatës, të burrat dhe të fshikza në të dyja gjinit ose të ushtrimet dhe të përta mund t'jetë një tregues përse urina juaj po kthe në një ngjyrë të kuqe dhe duhet të bëni gjithashtu kontrollet e rëpasershme për të parë se si po ecën qendja juaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuaj.